kërkuar. Nuk të kam kërkuar. Okej. Të nderuar koleg. Do kthyre këtu. Nuk jemi të nderuar koleg. Siç e keni parë, siç e keni parë. Suel Çelën dhe Bandat në Elbasan. Mos u bëj pasat e Visit Suel Çelës dhe Bandat në Elbasan. E di shumë mirë ti. Ti e di shumë mirë. Ti e di shumë mirë me fluturacën. Çfarë mos u bëj pasat. Ti e di shumë mirë me fluturacën. Mos u bëj pasat. Çfarë mokatë shke? Mos u bëj pasat. Mokatet e tua. Mos u bëj. Të nderuar koleg. Mos shkel një votë opozitare. Të nderuar koleg, kjo është mbledhja e parë e sesionit të vitit 2024. Ju uroj një vit të mbar çdo kujt. Jemi të detyruar të nderuar koleg që nga sot siç e dini, siç e dini nga sot, po. E tani, po më lë. Më lë, më lë. Për të drejtat e opozitës. Më lë, më lë. Më lë ta marr. Më lë ta ulu. Mos u bëj pasat e vitit. Ajo nuk ulet. Ulu. Nuk ulet. Ulu ta drejtojmë bashkë. Ulu. Jo, nuk mund ta drejtojmë bashkë. Nuk mund ta drejtojmë bashkë. Ulu. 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 Flasim bashkë. Si të flasim? Ulu flasim bashkë. Ulu. Po këtë çështje, po këtë çështje. Po këtë çështje, po këtë çështje flasim. Nuk flet dot. Të nderuar koleg. Ju e dini shumë mirë që makinacioni i fundit i qeverisë shqiptare për të miksuar ekonomin me kulturën është vetëm Nuk e nga presë mikrofonin, se nuk me urna për te e ka zbardhi. Nuk me urna.